Në qytetin e Durrësit, në klubin e artit dhe kulturës Sigal, është organizuar në bashkëpunim me teatrin e operës dhe baletit, si dhe shoqatës kulturore Rezonanca Klasike, një koncert recitali pianistit Thanas Paskali. Koncerti in memoriam është organizuar në përkujtim të skulptorit të shuar të kulturës sonë kombëtare, Odise Paskali, i cili ka lindur në vitin 1903 dhe është ndarë nga jeta në vitin 1985, duke lënë pas rreth 600 krijime artistike, kryesisht në skulpturë. Deklaroi para koncertit se kur u themelua teatrin kombëtar në vitin 1957, i ati kishte kompozuar 5 medaljone me kompozitorët e mëdhenj, Beethoven, Mozart, Chopin, Glinka dhe Verdi. Në shenjë kujtimi në sallë u ekzekutuan krijime nga më të shuar të këtyre kompozitorëve. Ngrimi një teatër kombëtar lirik, në kuptimin e plot fjalës, një film të teatrit lirik. Atëherë ai me një modesti kompozoi 5 medaljone ku modeloi 5 kompozitorë që njërasisht ai i modeloi thjesht sepse ishin lirë me teatrin në operën e baletit, po dhe si mbasë dhe aji i donte shumë këta kompozitorë, kështë e një gjurë shumë nga muzika e këtyre kompozitorëve. Sigurisht i pare për tjilë, si që ka shpërë dhe ka kërë dhe Gust, ishte Beethoveni, dhe ishte tim kështë një medaljon i Beethoveni. Pas ta një që donte ka shumë prapë është Mozarti, dhe është një medaljon i Mozarti. Dhe është edhe medaljon i Glinkës, që është e me njështë kompozitorë kompëtarë i Rusisë. Sigur se edhe Chopin-i, pa i kështë një gjuar mjaft nga valset e ti, dhe bile me Chopin-i na i ka një kutim, sepse në 28, ku ka qenë në Torino, ati ka dhe një recitali Padarevski. Koncerti u ndoq me shumë vëmendje dhe u duhet trokit disa herë për nivelin e lartë të veprave të kompozuara prej mjeshtrëve të mëdhenj dhe ekzekutimin virtuoz të Thanas Paskalit.